Dhe një takim i kryenegociatorëve doli pa një rezultat pozitiv. Këto takimet midis vicevendës kryeministrit Besnik Bislimi dhe atë të Serbis Petar Petković po kritikohen nga opozita. Arjana Musliu Shoshi thot për të vënë se nuk pret asgjë të re në dialog me Serbin nga qeveria, sidomos që tashmë jemi afër zgjedhjeve parlamentare, që do të mbahen më nën shkurt 2025. Nuk është që pres ndonjë rezultat pozitiv. Kjo për faktin që ne sot jemi shteti izoluar në Ballkan dhe kemi Serbinë dhe vendet e tjera që vetëm po hecin me hapa të shpejtë përpara. Nga LDK-ja Rezarta Krasniqi, takimet në Bruksel po i cilëcan simbolem të dështimit të qeverisë në qeverisje. Asgjë s'ka ndodhur, më thonë s'kam pas as pak transparencë. Këto jënë du bavish para fushatit dhe me ik fokusin nga dështime që ka në gjitha dikastire, tash jënë të mirë me dialog, po prapë dhe kjo është dështim, sepse tash e 4 vitir kemi vetëm regres saj për këtë dialogu dhe politikës e jashme. Por, si pas deputetës së PDK-s Musliu Shoshi, kryeministri i vendit Albin Kurti e ka pranuar draftin e asociacionit. Ne draftin e asociacionit e kem, është draft cilin Zoti Kurti e ka pranu, kritikat nga opozita kanë qenë mjaft evidente dhe të bazuara. Në takimin e të enjtës në Bruksel, zyra e kryeministrit ka dhënë detaje të takimit ku kanë ripërsëritur kërkesat ndaj palës serbe dhe emisarit të posaçëm të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Ai nënvizoi edhe nevojën për nënshkrimin e marrëveshjes si garanci për zbatim të saj pasur parasysh refuzimin e vazhdueshëm të marrëveshjes nga Serbia dhe vijat e saj të kuqe që shkelin frymën dhe nenet e marrëveshjes. Nevojën për tërheqjen e letrës së deponuar nga Serbia përmes ish kryeministres Brnabić dhe dorëzimin e kryekriminalit dhe terroristit Milan Radojčić nga ana e Serbisë si kryes i aktit terrorist të Banjskës. Bashkësia ndërkombëtare vazhdimisht u ka bërthirrje palëve për zbatim të marrëveshjeve, të arritura deri më tani, drejt normalizimit të marrëdhënieve midis dy vendeve.